Klodian Braho është zgjedhur sot kreu i ri i SPAK pas procesit të votimit në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Mbledhja u zhvillua me procedurë të hapur, ndërsa anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë votuan mes katër kandidatëve në garë. Braho siguroi 7 vota duke marrë mandatin për të drejtuar Prokurorinë e Posaçme për vitet e ardhshme. Rezultati u shpall zyrtarisht menjëherë pas numërimit, duke vulosur kështu emërimin e tij në krye të SPAK. Hmm? Po, do t'i ndaj, po, po. Atëherë, Sokol Stojani voton për Adnan Xholi. Mojsi Duda, Klodian Braho. Olger Eminaj, Klodian Braho. Erin Mërkuri, Adnan Xholi. Mirela Bogdani, Klodian Braho. Vat Staka, Adnan Xholi. Ledina Riza, Klodian Braho. Erin Gërmenji, Klodian Braho. Zeqir Hoda, Klodian Braho. Arta Mandro, Klodian Braho. Erion Fejzulla, Elvin Gokaj. Atëherë rezultati është i tillë. E bëtë, okay. Klodian Braho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adnan Xholi, 1, 2, 3 vota dhe Elvin Gokaj, 1. Po lexoj vendimin për efekt procedure më shumë. Atëherë vendim për përzgjedhjen e drejtuesit të Prokurorisë së Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar, bazuar në nenet 148 dhe 149 të Kushtetutës, nenin 52 të ligjit 96 për statusin, nenin 15 të ligjit 95 për organizimin dhe funksionimin e institucioneve për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar, nenet 164, 166, 184, 189 të ligjit 115 për organet e qeverisë dhe sistemit të drejtësisë, si dhe rregullorja për kriteret dhe procedurën për ngritjen në detyrë të prokurorëve pranë Prokurorisë së Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar e vitit 2023 të Këshillit, pasi zhvilloi intervistat me kandidatët për pozicionin e drejtuesit të Prokurorisë së Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar dhe votoi në rend alfabetik secilin prej tyre, votim nga i cili rezultoi se zoti Adnan Xholi mori 3 vota, kandidati Dolores Musabelli mori 0 vota, kandidati Elvin Gokaj mori 1 votë dhe kandidati Klodian Braho mori 7 vota nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Këshilli vendosi zgjedhjen e prokuror Klodian Braho në pozicionin e drejtuesit të Prokurorisë së Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar. Mandati i prokurorit Braho në pozicionin e drejtuesit është 3 vjet pa të drejtë rizgjedhje duke filluar nga data 19 12 2025 deri në datën 19 12 2028. Njoftohen për këtë vendim Prokuroria e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar dhe prokurori Braho. Vendimi hyn në fuqi menjëherë dhe publikohet në faqen zyrtare web të Këshillit, shpallet në Tiranë sot në datë 11 i 12 2025. Ndërkohë po plotësojmë proces verbalin dhe.